Vendet antare të NATO-s kanë bërë thirrje që shtetasit e tyre të largohen nga Ukraina, ndërsa sekretari I përgjithshëm I aleancës, Jens Stoltenberg, ka paralajmëruar se përveç të tjerave, ekziston rreziku edhe për rrëzimin e qeverisë në Kiev. Ka rrezik për një pushtim të plot, por gjithashtu edhe për të tjera veprime agresive. Duke përfshirë rrëzimin e qeverisë në Kiev, sulme kibernetike, hibride dhe të tjera modele të agresionit rus. Kombinimi I organizimit ushtarak me retorikën kërcënuese, si dhe historia që ka Rusia me sulme ndaj fshinjve, na jep arsye të mjaftueshme që të shqetësohemi seriozisht, të jemi vigjilent dhe gati për të reaguar nëse Ukraina sulmohet sërish. Udhëheqësi I Republikës Popullore të Vetshpallur të Donetsk, Denis Pushilin, deklaroi se separatistët nuk do të sulmojnë të parët, por do të bëjnë gjithçka që është e mundur për të mbrojtur veten. Sa kaq, gatishmëria ushtarake vjen duke u përforcuar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dislokuar 3000 ushtar të tjerë amerikan në Poloni dhe Rumani. Pentagoni tashmë ka rreth 80.000 trupa në të gjithë Evropën, me status të përhershëm dhe në dislokime me rotacion. Një ngarkesë prej 130 tonësh municion bëriti në Kiev si pjesë e paketës 200 milion dollarëshe ndihmë për sigurinë nga Washingtoni, ndërsa automjetet luftarake të këmbësorisë ukrainase vijojnë stërvitje në rajonin lindor të Donbasit. Në këto kushte, edhe Britania e Madhe ka bërë thirrje që qytetarët e saj të largohen sa më parë nga Ukraina, duke shtuar se ata që zgjedhin të qëndrojnë nuk duhet të presin një evakuim ushtarak nëse shpërthejnë konflikti me Rusinë.